Dy nga komisionerët e zgjedhjeve të 2017-s në Durrës, për të cilët SPAK kërkoi arrest, rezultojnë se janë ndarë nga jeta pak vite më parë. Ndërsa veprimi është motivuar me mungesën e informacionit pasi të dy komisionerët figurojnë të gjallë në regjistrin e gjendjes civile. Besim Bregu dhe Kasim Lala kanë qenë komisioner në zgjedhjet e vitit 2017 dhe të dy janë ndarë nga jeta, ndërsa bashkëshortet e tyre shprehen se janë tronditur kur kanë dëgjuar emrat në media. Ai në komision ka qenë, për shembull. Po deshta ata e dishin që ka vdek, ata s'kishim se kishin emrin. Se ai ka vdek, nuk ka punë që është shumë. Po prap kur merr djalin mua nga Italia, merë thot që unë bo në një goditje, thot në ata që ka vdekë, thot, këtu unë unë iva keqë. Se këta u përpojshin për këtë shtetë, nuk u përpojshin për vetën e vetë, për shtetën. Dhe vetëm ata anej që hiku, anej dikta për mund që së di që të thamo, nga gjerë që e shumë, po që të dilë të 2017, një të shtetë, nuk e di që të thamo. U revoltova shumë dje, kur pash emrin e tim shoki, që është arrestu. Kur entra qysh me 28 dhjetor 2018 që ka vdek. Ka vdek në Itali, ishin për pushime ke fëmit, e jera infrakt, plus torturët që hoqëm që e solëm, i bon gjitha gjonët që i bon një njeri jutë për varim, kur dje pa pritur, shof në televizor që Besim është arrestu, Besim Idris Bregu. Besim Idris Bregu ka 2 vjetë që nuk ndodhët një jetë. Edhe që lidhje ka Besim Idris Bregu me dosin 339 Besim Bregu. Edhe Kasem Lala janë të dy që kanë dekë nga 2 vjetë, që Sem Lala ka vdek në 8 orë, Burim ka vdek në 10 orë. Këto ekime ndiqen në aktualisht nga dy prokurorë, ndërsa në vizitën e sentes, të ndaluarit, dolën para gjykatës për të njohur me akuzën.